Në liçenin e Ohrit është ndalur gjuetia e Koranit pasi kjo është periudha e shumimit të kësaj specie të rrallë. Sipas Martin Jaçellarit nga organizata e peshkimit në Pogradec, ndryshe nga vitet e kaluara, këtë vit rastet e paligjshmërisë në liçen janë minimizuar ndjeshëm. Nëse vitin e kaluar janë sekuestruar rrjeta dhe varga peshkimi, këtë vit deri tani ka pasur vetëm një rast të gjuetisë së paligjshme. Sipas ligjit për peshkimin, në rast se dikush kapet në gjueti të paligjshme, konstatohet në liçen, sekuestrojnë mjetet e peshkimit, edhe më pas shkon me gjobë e cila vendosen nga inspektorati i peshkimit ose ndjekje penale sipas rastit. Vlera e gjobës varet nga 2 milion të vjetra minimumi deri në 4-5 milion. Ndalimi i gjuetisë ka sjellë gjithashtu mungesë të Koranit të freskët në treg, përfshi këtu dhe restorantet. Restorantet në muajin nëntor, që një periudhë e mirë kur lejohej gjuetia e peshkimit, që një periudhë e mirë gjuetia ku kishte edhe peshk, kapë peshkatar, i kanë marrë masat për festat. Edhe me informacionin që kemi neve, restorantet janë të furnizuar me peshk që në muajin nëntor. Gjatë kësaj periudhe, rreth 70 peshkatar janë të lejuar të peshkojnë me qëllim grumbullimin e vezëve të Koranit, ndërkohë që specia ujore pas marrjeve të vezëve lëshohet në ujërat e liçenit. Gjuetia e Koranit është ndaluar në muajt dhjetor dhe janar.